Mike e mirë. Speciale këto brenda të kesh mike të mirë. Jo aty, te kjo, se është heqja. Pa bëj 5. Në shef, he? Jo, jo, 4, 4 tash. Bëj kompliment tjetër si që duhet, një fjali të gjatë dhe ta jap të pestën. Një fjali të gjatë. Ke treguar se je nanë e mirë e bolit. Je një nga ato vajzat që ke pasur të njëjtin qëndrim për sa i përket afërsisë së të gjithë palëve të dyta kundrejt teje. Dhe kushdo që ka qenë përballë teje, ti ke pasur një konsistencë në pjesën e afrimit kundrejt teje. Që i bjen? Që ke një qëndrim, një e qëndrueshme. Deri në momentin që vjen një dron. E të bën të ndryshosh Oh! qasje kundrejt Mateos. Aty e ke prish fare. Tash në qoftë se unë, me qenë se the jam një mike e mirë, dhe unë ta vërtetoj dhe të them shko se ke një gjë këtë të dhëmbi. Dhe në qoftë se nuk kisha qenë mike e mirë, kisha thonë qesh, qesh, kamera, bëjmë foto, selfie. Edhe tash ty të takon me jep shkreps. Se ma çferre paketën, e çferre. Që?